Vjen në qytetin e Durrësit turi artistik në titullin Kinemaja në Nyje në drejtimin e Leonard Bombaj. Ky aktivitet i sireja film do të mbahet me datë 23 gusht në bashkëpunim me bashkinë Durrës, ku në sheshin qendror pranë bashkisë do të shfaqen filmat e realizuar nga aktorë të rinë të sireja film. Leonard Bombaj u shfaq entuziast për këtë bashkëpunim dhe theksoj se qëllimi i këtij aktiviteti është të vjet fokusit tek rinia e cila ka energji për çdo gjë, por dhe problemet të cilët duhet trajtuar për të dhënë gjithmonë një mesazh sa më pozitiv. Por një gjë interesante është që neve duam me këtë aktivitet është një turne të cilët ja kemi vënë emrin Kinemaja në Nyje. Pra, në datën 23 gusht, ditën e diel, prej orës 8 të mbrëmjes dhe në ora 11 të natës, këtu do të ketë imazhe, filma të cilat kryesisht i serviren rinisë së Shqipërisë. Aq më tepër dhe rinisë dursake, ku ne dimë shumë mirë që rinia tashmë si mas statistikeve dhjetë që 80% e tyre mëndin e kanë të ikin, kështu që këto filma janë një apel shumë i madhë për të thënë që botën mos e kërkoni jashtë, sepse botën mund të asjedhim këtu. Janë filmat të cilat një farë mënyre i tregon dhe prinderve që shikoni se që farë ndodhë me jetën e fëmijëve tanë. Por, përsa i përket gjinis, për ata që janë shumë të interesuar, janë muzikal si film, dram dhe komedi. Kështu që ka herë të qeshura, herë lot, herë të qeshura me lot. Turi i cili vazhdon në të gjithë Shqipërinë ka pasur sukses dhe pritet që sireja film të vijojë të shtojë aktivitetet të kësaj natyre. A jemi Persi? Mbrave, mbrave. Kjo është loja. Çfarë lojë mbrave? Kur luan pa rregulla, i thyen deturinë.